Sali Berisha duket se po jeton ditët e tij më të vështira. Kreu demokrat i cili ka mbajtur funksionet politike më të larta në vend, tashmë ka kaluar në sitën e drejtësisë. Masa e gjykatës për të mos dalë nga shtëpia në moshën 80 vjeçare, atëherë ku mendoi se lideri demokrat do të ishte i rrethuar nga miqtë e shok për të folur për arritjet e tij dhe sfidat në 30 vite politik, duket se ka qenë krejt e papritur për liderin demokrat. Tashmë, kundështari Berishës nuk është vetëm Edi Rama, por edhe institucionet e drejtësisë, të cilat ai i konsideron si vegël e Ramës dhe i ironizon duke i quajtur skap. Në çdo vendim që SPAK citon për Berishën, ky i fundit i përgjigjet publikisht se nuk i trëmbet asgjëje, por këto vendime vetëm e motivojnë për të ecur përpara. Duket se Berisha i merr me sportivitet të gjitha vendimet e drejtësisë dhe nuk bën prapa në atë që beson se është e drejtë. E nëse betejë me drejtësinë e bën më të fortë, ka disa gjëra që e prekin liderin demokrat, madje e bëjnë të derdhi lot. Një gjë kjo shumë e pazakont për të. I pyetur se cili ka qenë momenti më i vështirë në jetë, Berisha është përgjigjur me lot në sy, duke thënë se ka qenë momenti kur vendosi të heqë dorë nga mjekësia dhe t'i përkushtohet politikës. Me lot në sy, lideri demokrat u shpreh se ky ka qenë një nga vendimet e tij më të vështira. Po si është jeta e Sali Berishës tani që është në arrest shtëpie? Ai i përshëndet mbështetësit e tij nga balkoni në pamundësi për t'i takuar, ndërkohë që gjykata ka vendosur që dy policë të qëndrojnë te dera e shtëpisë së tij. Disa ditë pas këtij vendimi, avokati Berishës dha një deklaratë që çuditi jo pak veta. Ai tha: "Mund të shkoni te dera e shtëpisë së Sali Berishës dhe të shihni që aty nuk ka asnjë policë." Bërja mediatike e lajmit se te dera e tij qëndrojnë policë u mohua nga avokati, i cili tha se kushdo mund ta vërtetoj kur të doj të shkoj te hyrja e Berishës dhe të shoh se te dera e shtëpisë së tij nuk ka asnjë policë. Edhe pse në media lajmi shitet sikur Berisha ruhet non-stop me policë te dera. Faleminderit.